me ul bashkë me drejtorin e hipotekës të tre, përderisa aty s'ka konflikt me kënd tjetër, edhe bëni një rishikim të letrave dhe jepini letra dhe mos e torturoni njeriu. Ky është Maxhid Alibali, një qytetar i Shkodrës, të cilit ju premtuan nga kryeministri Edi Rama gjatë dëgjesës në Shkodër se do t'ia zgjidhte problemin me pronën, edhe pse ju la afat me pak se 24 orë drejtorit të Aluiznit Tonin Marku për të takuar me qytetarin dhe drejtorin e hipotekës, kjo nuk u realizua. Alibali thotë se drejtori i Aluiznit nuk pranon të takohet, madje ka pritur me mospërfillje. Un kam kontaktuar edhe me drejtorin e saj Aluiznit edhe me të hipotekës. Edhe të them të drejtën, nuk kam qenë në shtetet detore Aluizmit. Kam shkuar, kam taku me një mospërfillje, duke më thënë të pritet dera një orë. Dolim, tha zotëri, nuk bëhet kjo punë. Pra, unë do mendoj gjithmonë sepse ai do kërkonte një lloj bashkëbisedimit me mua ose i kontakt me mua dhe me drejtorin e hipotekës. Shkoi drejtori i hipotekës, unë jam i gatshëm, tha, për me bashkëpunu në tana format. Në përditë s'kishte vullnet as më prit në radhë parë. Pra, mos i prita një hyqësorët mas derët. Pra, takova me te dhe më tha, djalë, aty nuk bëhet, mara puna. Arsyeja që nuk bëhet, se unë s'ta baj, sepse ti ke hedhë hipotekën në gjyqë, ke hedhë dhe Aluizmin. Dhe është e vërtet, momentin që unë kam marrë dokumentin nga detyria e Aluizmit, normal, unë nuk ishe e qartë, sepse si ishte ajo që kërkoshe, edhe ishte detyruar për ta hedhë në gjykatë për të kapë afatin. Unë kam takuar dy herë, më ka pritë, më ka dhënë një fjalë. Edhe më qenë se erdhi në gjesë me qytetarë Shkodër, unë nuk njëva mirë se ishte edhe një sjarisht tjetër që më lanë sy qytetarëve. Por, tuk e pas për asyqë, dhe toalizmi nuk e ka vullnetin për ta ba, dhe të rovat të japë këtë lojë intervjist, këtë një të zaj, që ta bëjtë qarë që fjallat ti nuk ka shku në vend. Pra, kje është e qëllimi sa intervjist. Një gjë nuk kupton drejtori Aluizmit. Nuk e din që zyra e Aluizmit në Shkodër, në gjithë Shqipnin, është një proces marë kombëtar, i pa liqëm që vendin qeveria bati liqëm. Qytetarin nga Shkodra thotë se objekti është legalizuar i plot, por i është tjetërsuar. Nga auditi i Aluiznit i është dhënë drejt, por nuk gjen zgjidhje. Alibali është i vendosur që të presë deri në fund për ta zgjidhur problemin që ai ka prej vitesh.